Faljes e Taravive në klin, jemi këthyër në studio dhe tani është koha për bisedon e par këto. Në dit, në këtë ditë të veçant për muslimanët, si që është filimi muaj të shenjë të Ramazanit, unë kam knasin që në këtë studio ta kem profesorin, studiuesin dhe njëherit imamin Shefqet Krasnici. Zuri Krasnici, fajnë mderit shumë që je në studio, në këtë ditë ka të veçant për të gjithë muslimanët. Më dërqash për djertë dhe përftesën. Në ditën e parë të agjërimit të Ramazani, cili do t'ishte urimi juaj për të gjithë besimtarët musliman? Bismillahirrahmanirrahim. rrahman, rrahim. Së pare falendrejmë Allahun e madhuruar, i cili në ka dëruar të imasë, nëse më të shprejhimi, në ka dëruar në maksimum, kur në ka bërë musliman, kur në ka kryuar se njerëz, në ka dalu për kresave tjera, pasaj në ka bërë musliman, duke nga zbritur mesajin qelor, nga ka përzgjedhur, nga ka në e ka ndryquar zemra tona me fjallin la ilahe illallah, e cila fjall është fjalla më e ëmbël, është fjalla më e shtrajt, është fjalla e cila pëshën, si që ka thonë Nuhi a.s. Djalët të ti, e Nuhi në fëllëm të dënja sa tje, dije o se fjalla la ilahe illallah, po të vëhej në një antë të pëshojës, ndërsa shtatë palqi dhe toka në anën tjetër të pëshojës, do t'ja mund të fjallë la ilahe illallah. E i madhë dhe zëtë në kanë ndryquar zemëra tona me këtë fjallë, mi fjallën la ilahe illallah. Pastaj në ka nështë, në e ka zbritur një korant madhë të plot, madhështor, fisnik, i cili përbën o andalesa e të tjirë, në mesin e tyre është edhe kë farzë, kë dëtyrë, kë obligimë, e që ne quajmë a Ramazan, a gjerim e një muaj Ramazan. e Ramazan. Pastaj, jemi falenderu Zotën së Zotin, si dyti që na mëndsejta përjesim këtë Ramazan, nga se nuk janë të pak të ata njerë se cilet në prak Ramazanet kanë vdekur, ose janë prak të vdekjes, ose janë të sëmur. Ka I ka privuj dhe Zot nga gjerimi edhe e një muaj të bëkuarë e neve në kam mundësu zoti që të apresim edhe sëtë jemi a ditën e parë falë Allahot azze o gjelë. Orimi jam sa për fillim, të bisedes për vlëzër dhe motrat tonë, për të gjitha ta besimtarë të cilët në ndëgjojnë dhe në kuptojnë pra shqip falës është që të lësë Allahon e madhruar lartë në qilin, bëqilin e shtatë që të në letësej këtë agjerim, të jetë një i imbarë për popullin tonë, dhe për të gjithë ata, po mba gjithë për mbar njërzimin, tjetë një agjerim i mbar me doa dhe lutje të pranuara, me agjerim të pranuar, dhe në fund me dalje për Ramazanet të falur dhe të pranuar dhe të bekuar nga i madhë dhe zatë ati kofshin falë, e të, të Ramazanet, pas të begatit Ramazanet, janë të pa fundë. Për para se kalojmë tek të mirat shëndetësore që si Ramazani, pas edhe shkenca e ka vërtetuar një gjithë të tjilë, si ndikon në aspektin shpirtëror a, a gjurimi Ramazanit për gjithë besimtarët e dhe vëtshëm? Uh, nga ona shpirtërore, Ramazani, a gjurim kime dhe jashtë Ramazanit, mm -hmm. që është a gjurim vëllënëtarë, të haneve, tajteve, 3 ditë mesme të gjithë muaj e ditën ashureve, kemi lojët të ndryshme të agjerimeve, që futën në një definicion të quajtur agjerime vullnetare, por agjerime Ramazanit është i veçant, me kuptim të veçant, më ndikim të veçant të kjdo besimtar. Për me përthëku me dy fjalë, pa dashur me zxatë, pëtë njerëzit, shikaj njerëzit e cilë të cilët agjerojnë. Mm -hmm se si e ndjen një knatësi shpirtërore të veçantë, Me qëfar nuk e ndjen me asë gjithë tjetër. Njerëzit e të se të hajnë e pinë të nditën, për të njëftarë, amat ma lumëtur janë ata, amat ma janë ata të cilët kanë hangërë, kanë pi të nditën, apo ata të cilët kanë agjeruar, anë pëse dikuj goja i thahët, gjuha i thahët i tërët, nuk mund të flasë për i lodhës edhe plëkshtisë, mm -hmm. por shpirë të Zaten, imadhi Allah, donë që në përmjet agjerimit e ropë të tina, ta arrin shkallën e dëvëqmeris. Dhe këtë këte si këzotin Koran, në ajetën e parat i kur fletë për agjerim, ja e ledhina me në këtë bëja lejkum o si jama, këma këtë bëja le ledhine qablikum, le alikum të të kun, o ju mëslimon, o është bërjuvë obligim, dëtyrim, Nuk ka po du, s'po du, po kujtojnë atë dyherë të E ja nuk ka po kujtojnë atë. O është dëtërim. Dëtërim për është dhe besimtarë mëslimën. O është bërju e dëtërim a gjërimi, ashtë të sëq i është bërë aty në që kanë qenë para jush. E fundi a jetit, le allekum të të kun, ndoshtë a ju a arrini, apo me qëllim që ju të arrini shkallën dhe vëqëmërisë. E dhe vëqëmëria, përmledhet në ndjenjat dhe knaci në shpirtit, në të ndjirit e shpirtit se për të knacet me dinin e Allahot, e bën një pun një veprim dhe jo vetëm që lodhë, nuk i qanë me të lodhja, e të shpenzimi, të azame nëse është pun shpenzimi, një veprim që bën një riu, e prishgjumin, lodhët, hargjohet, shpenzohet, mundohet e të tjerë, por së njëmë kërësore ka knacin e zotit dhe knacin e shpirti me këtë dhe përim që e bëri. Kjo është këtë feja është kështu. Këtë Për ata muslimane sa bëhan kërë e falë, edhe atësin kërë e falë, edhe në haqë kërë shkanë, me gjithë se lodhet, lodhet, shumë lodhet, shumë haqji në smurën, në mm haqë, -hmm. por shpirtërisht është të knacin, sepse, krejtë e a i lodhi është, është ngrumbulluar dhe është reflektuar në knatsin e shpirtit që për i tënë Andaj, për te, edhe të ashtë atë përdalëm, se cilin haqi, i cilin është ka shku në haqë dhe këthy, thuj, po të vind të mundësia me shku dhe një herë, me që se qenë ke lodhur, ma dje kemë gjuar se ke qenë smut, a dhe të këshe prënuar, për te shikojë për të edhe ndëgjoj mm. e përgjigjen. E që ka ndodhi? Knacija e madhe shpyrtrore e haqijut e bëre atë me harullodhjet e njëjta a gjatë a ma gjë a gjërim, ma gjë është ma i veçantë. Zatën këte ka potencuat për i zotit, sallallahu aleyhi o ka thonë a si ka dy gëzime, e ka gëzimi në kohën e iftarit, la ilaha illallah, gëzimi madhë kër e pretrobi iftarin, gëzimi madhë për ata sofra iftarit e sofrave qantë as nuk e sofra darsmes, as nuk e sofra as një gostije, as një mitësije, nuk ka sofer e cila e afrohet afer sofra si ftarit, për nga knatësia, për nga prehja shpirtërore që e ndijen agjerusën sofra si ftarit. Kjo është vërtetim i fjales për i gamerit që e ceka pak me lartë për gzimi i dytë dhe me madhë kur të atakojnë Allahun e tyre në ditën e gjikimit. La ilaha illallah, agjerimi e oshqen shpirtin, e jep energji shpirtit, e ban robin ashtë fort të lidhër me Allahun asë zë u gjel, sa që a i do këtë që përdur publën i fjallë, thëtë për flëtërëj për ikzimit. Mm. E në faktë nuk flëtërën, se se ka lasë zotin njërë me flëtëru, shpeza flëtërën, por i duke se po flëtërën për ikzimit nga knacije, malet që përjetën, për atë agjerim që përbër. Ako të kështë fizikisht për ljodhet, mm -hmm. e kap kryt, sa të me kanë kam folion, në ki ditë parë të i pyt, apo ke këgdhimbje. Sepse ditë par, e parë, e për i tyri që i kap këgdhimbje, jam edhe unë, që dhe tani kam këgdhimbje nga pak, por në cia shpirë të që përjetojnë, e jam mund të gjithave. Nëse Malejoni do doja të ndale shabak edhe në rafshin personal, në që mosh keni filluar agjerimin? Shqa, sakt nuk e di, Por atë që e di, kam qenë klasë të eulta të fillorës, kur bëja që mësë më më qënë sëfërë. Ashtu kësha një vëllënet, por në kursenin, nuk në qenë në së sëfërë. Njëherë, ngulla kam thashtë të këni qënë sëfërë, kam e gjëru pa sëfërë. Fëmi i mund të kem qenë klasë 2-3 të fillorën, dhe dita ishte gati, ishte agjerimi verës, nuk i di, ka qenë gushti, apo ka qenë, apo ka qenë, ka qenë, ka qenë koriko. E agjerimi është dita e gjatë, dhe agjerova, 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 në kohët i ftarit, pak për e ftar korollum, më më hupi vetë a më nuk desha me prish, më hupi vetë dhe di që më kanë këthi uj pas taj, dhe bënë më i ftar, kam qeni vogël, dhe pas taj keme fillu agjerimin, alhamdulillah për zotit, dhe natyresht, agjerim është diska, është familjarë, është pjesë e familjës dhe besimtarit. Jo përmendet një rast shumë të, uh, interesant, si që është uh, familja përshka këse ke qenë shumë i vogël, nuk ju ka zgju oh. uh, në syfër. Njejt ndodh edhe me shumë familje të tjera. Cilja kishme qenë ndoshta përësia për uh, gjithë këta prender që ndoshta friksohen në moshtë të re me i leju fmit me agjeru. Oshtë gabim. është gabim me friksu me s'pilan fmit me agjeru. është gabim. Shumë prend, me pletë respekt nda i tyre. Ta shpë flasim për prendit besimtar mëslimon. Po edhe në fushat tjera, shumë prendë, në duke mbështetur në mshiren e tyre ndaj femijut, e prindit ka mshir ndaj femijut më shumë se zhdo krijes tjetër, apo më shumë se ndaj zhdo kujt tjetër dhe zhdo krijes tjetër. Mandje kja mshir e prindit reflektohet edhe të krijesat tjera, edhe të këbota shtazuar, krejt, kanë mshirë për voglin e vetë prindi ka mëshirë të veçantë për fëmijën e vetë. Andaj mundohet, gjithë gjë që është e mirë për të mja si jetë. Gjithë dhe që është e kjeqë për të s'pagësim bastina, mja evitu, mja largu. Në këtë rast, prindi me ndënë se me lanë fëmijën me azjeru, thëtë për mëdhimet, pja prishë i gjumin, për dhe për namaz, për mëdhimet me më zhjuë, fëmiju në ora 5, me fali sabaha, në ora 6, let flen, ose për mëdhimet me më zhjuën së si me lanë azjeru shumë të nditën, kjo gabim. Kjo është gabim në edukim të fëmijëve. Dhe kje reflektohet e në fusha tjera, për shumë dhe se një nanë, nuk e afron vajze në vetë atë pëmëdhimit, pëmëdhimit, nuk e afron vajze në vetë, dhe e resa vajze atë bëtë për martes, me këtyrë punë të këzhinës që shë janë, duke më shiru, për më shire ka, e që shka me shko nusë e nesër? Ajo ka me thonë nesër pas nesër, nana sa më ka dasht, më ka bët punë të mira, kam të mira pesaj, edhe më ka bët dam Sepse sa dje bënë nuk di ka pëfshisen, me pëfshim po në të përshprejnë shumë thjesht, mm -hmm. ose nuk di me kap të halusin, pra përshprejnë sh në thjesht, nuk di me kap të halusin, me të halusin për pet, e me që i një pitet mirë dikujna, që do të bëja që mës, po të kisha pasur mënësi më këtë i më mësupi më vëzhlis. Ta ne, kësha fajtor këtu? Në në nuk e fajsojmë nanën, por mëshira e saj ka bërë me dëmtu femjën e vetë. Punë të dënjas, fundë janë këtu punë të dënjas, punë të, dynjas, pun të dinit, të namazit të agjerimit. Neve në kam su për i gamiri, Zotit sallallahu aleyhi o sallem ka thonë, por dhe rani, e juaj që të fali namaz kur të bëjnë 7 vite. 7 mm -hmm. vjeqarë, fëmiju në thu, që babit, që mamit fali namazin. Që, e tani, e falë me abdest, a pa abdest, e her e falë, e her e se falë, por me filluaj një lejt trajnimi. E një të një, është edhe për agjerim. Që në sëfer, ata përmendim për të em kanë gabu familjem, që kanë që sëfer atëherë. Në të një falë, nuk diskutohet, mm -hmm. për ka qenë dashtë, më qënë si fërfëmiju, le të ashen aromen e syfyrit, aromen e familjes, aromen e, e, e unitetit, tonë familja bashkën së në syfer. E fëmiju, Allah e ka kryuar në atë formë fëmijun, i cili ka qef me i pasu prindit e vetë, me marë pjesë në gjithë dësen që a bojnë prindit e vetë edhe në punë, edhe në kuzhinë, edhe në nara, edhe në fushë, ka qefë për mijo. Në të nëse o djallë, ka prirje nga punë të babës me qenë artak pjesë Nëse është vajzë, ka qefë nga pjesë të nanës, punë të nanës që i banana. Andaj është gabim me largu, të zden, i e vogël, i e vogël, i e vogël, i e vogël, pa nuk banë është to. Mm -hmm. Afro që për së fër vajzën, që për së fër djallën. me agjeru, anë agjeru, ose nëse djallë amë ditën e parë, Nëse atë të qi kem ditën e para gjërë, lodhët e prish. Për cila është moshën me përshtashme për juve që me e fillu u fitë nga gjërë? Për mija dhe të mija mi fillu, në moshën e gjërë 7 vjetë, 8 vjetë, 9 vjetë, dhe të mija fillu, 9 vjetë dhe te për është me qëmë. Dhe të mija fillu, tani, aj nëse s'mon e qënë e prish, dhe i ndrek, mashallah, mashallah, ke a gjërë i rritë, bia jam, dhe a rritë e ma gjërë, dhe i ndrek, veç edhe pak kamit, prish, e prava në petë, ose mazë dhe tre dite, me trajnu, me trajnu fëmit. Shok të pega sallallahu aleyhi wa sallem, dhe ata janë njerëzit, njerëzit, njerëzit më të dishëm, përse për këtë parimeve të fesë. Ata kanë arë transmitime të sakta për ta, kërë fjala të agjerimi për fëmit e gjelë, mm -hmm. kanë thonë ne fëmite tonë, i, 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 i shteni me agjeru, dhe kërë o në tonën, i kap teoria dhe lodhja, i, i habetni me dhe lodra i habitni me lodra, me ljojna të ndryshme, pra, edhe sëtë, me revajzen, me redjalin, edhe që dikun me ljujt pak e ma shtropa, kushtu e një gjusë dite e femijut. Hëtë e babet, hëtë e mamë, dalëm, shkujnë e blinë e një shkajet, që përdo me të blese, këtë vjen iftarë, veç kalëzëm që përki qefë me blese, këtë që të kam marë që aki qefë, që të kam marë malë me hongërë me pi, a habitet, ma shtrojë të ndëj, këndëj, pak, hëtë në tonë, e ka lënë kuha në e rritë a gjerove ditë, e kënë një Kjo është, përfimion, është një një diçka e veçantë. Fëmiu e ndjen mas pare se ka bëhet diçka. Gjithë më fëmiu kur e ndjen që ka bëhet diçka, ajo është shumë i lungë tonë. Në ndë, për nga ana fetare arrite një hapara me eduku fëmiun një ambil ndjenjat e ti të mbrenshme, ndjenjë të ndjenjë të qenjë një ti besimtar, mëslimon, dhe hajë këta e shenjën, e shenjën që është i vogël, pas ta i kje për cjela kër të rritët, Mm -hmm. për cjellë kur të rritet. Përsi, unë, përsi mund të ndikoj në aspektin shëndesor, fizik dhe psikologik me, me qëndru fëmija për një kohë ka gjatë pa, pa ngrën? Po, për atë arsuj e në thamë, nuk është pa qare fëmija gjithmonë me, me qëndru dhe në fund. Mm -hmm. Lodhë të shëndane, vrejnë se prindi baba fëmija që është lodhë. është lodhë këse rada fëmija shëmë e prishë po më në të mështu, pak me më mashtru, pak handeje e fillan, e vazhdan. Më dejnë drejk, e qanë, dejnë i qindi, e qanë, edhe kështu më ra, më rëndësi, dohet me trajnu fëmijun, ose ka pak e në vikend, kur mujnë me flajt, hajde rrim natën se shumë, që utë gjatë rrim natën, e pas taj, e hojna se fër, e falim sabohën, dhe flaj, dhe e rrinë drejk, dhe e rrinë drejk, e rrinë drejk, dhe e rrinë drejk, dhe e rrinë drejk, e Mm -hmm. Por jo, personalin shprej, kujt e keni të rashëguar uh, më shumë praktikimin e fesë si slame nga nëna po babaj? Në fejnë e kemë praktiku, po kjeshe sepse më qitë pak pëzit kështu se duhet të thëmë që për nanës më shumë naturisht, anë i pëse du të këmë pasë fëta, nuk diskutohet, mm -hmm. por nana si edukatore me mu ka përnu më shumë se sa baba. Baba ka qenë puntor, puntor në shtetë, Të shteta, tërka qenë kompani të shtete, socializmi, po edhe punëtori fushës, Allah e pasë më shërukë, shto që për punën punë tanë ditën, e nana është ta e cila është për kujdesu për mu, është ta e cila edhe bëshka këtare që në më shkuë, në më dresi, edhe më vëhoqë. Andaj nana që mm -hmm. këmë në bërqë, ma shumë se sa babës, por nuk e harrejtë të dytë lutën doa. Kur e di, kur jemi tek muaj Ramazani, dhe që kjo muaj gjithmon ka qenë muaj i solidaritetit, muaj i paches edhe i mërsis, në kohën pës moderne, nëse mund të quajmë kështu a vazhdojnë, me pas Ramazani rolin e njejt në familje, si që ka pas dikur? Pyqje e mirë. Se pari, islami krejtë është solidarë, është human. Tërë islami. Mëslimant nuk gëzojnë me qenë solidarë e homanë vetëm në Ramazan. Mm -hmm. Do të me qenë solidarë e homanë gjatë gjithë vitit. Por sigurisht se gjatë Ramazan do të me dyfishu solidaritetin, homanizmin, përkujdesin nda i shtresat të ndryshme të qëqërisë, ma djetën akrabave, e që është lidhe farëfesnevë rezjarit, vizitet e tjera. Pra do të me më qenë mëslimën me më i mirë në Ramazan. Për një shë, kënë nuk do të të qenë mëslimën në që ashtë Ramazanit ja i mirë të gjithë, për në Ramazan eshtë të, eshtë të, e shtën, e shtën aktivitetin e vetë, intenzitetin e të qenurit, ma burri mirë, ma grojë mirë, ma besimtari mirë. E shtrydhë vetë vetën dhe i disa gjërave. E shtrydhë. Për shambëll, jashtë Ramazanit, nga një herë pështën dhe një fjallë, i ju e hishme, që si ka hi i muslimat me folkur, për shambëll, fyrjen, sharjen, është ndaluar fetaresht me shah, le të shanaj, të mëse shaj, të këtë ndaluar, për po në Ramazan ka ardhur një ndalese veçant. Ose ne kemë për dëtyrë më prokides për fukara ton jetër, për po në Ramazan është një shpërblimi veçant. Për ata zëtën është të sadakat të lëfitri, e Ramazanit për më prokides për fukarat. Zëqatin shumë muslimon jepë në Ramazan për më prokides për fukarat. Dalëm tani të, të pyjtja konkrete. Pra, pajtojmë që në Ramazan do të me qenë solidar, por nuk pajtojmë që Ramazani është e vetmi i cili duhet mëslimani të arti muaj tjetë solidar. Mëslimani mbrana islamit, sepse islamit tina, feja tina, është solidarë e tëra. Familja jonë, si, si, si familje, mëslimani, ma konkret shqiptare, sepse ne jetujmë në një shëqëri shqiptare, deri diku, deri diku, jo krejtësisht, i ka ruajtor, dhe është duke i ruajtor ato tradita që i ka pasur me herët, është duke i ruajtor, deri diku, për pjesërështë kujtë e jonë, mëndimi jam personal, ka fillu me i humbë këtu. Këtë modernizim i ka dhe pasojat e veta. Mm. Për shambull, të mërmalli, ka njëherë më me shku të, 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 të një afërm i jyti, po me hongër dhe bukë qofte me gjizë në sofren që këna pasë këtu njëherë. Në mbetët një përkujtim, në kujtese vjetër e mirë, sofrat, sofrat, me shtu sofrën, dhe tani të pësi, ta një tëpsime nga mërë bashkarisht, bereqetit që aty është. Ndërsa së të thirë dhe afrimit, ndoshtë edhe dhe motra, ndoshtë të dhe motra për vlao, thirë një iftar, edhe ven që me qunë shpe, që në restoran. Njëra ju rritë, zotë shpërblift, amë, bereqetit i iftarit, uniteti i familjes, mërëna, roli i, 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 i familjes, në Ramazan, ka fillu të zbehet. Nuk është taj që ka q Andaj unë shfreze rastin që të nëzistë in të inkoraj e vëlezër dhe motrat, iftar me shtru në shpe. Pa unë ngarkuar. Sepse me nëhre vije, vije vi, vi pytja, po për lodhë, po ngarkohë me ka po do të ma gjiru. është të vërtet. Po nuk e ki obligim iftar të me qitë baklau. Për baklau, bajram i të lojma tje. Kush në vizetën bajram, nëse se qesë në baklau, le të thotë, zëtë është bereqet, por e lamongu, Dresa përse vjen iftar, nuk është kështë a ja. Mm. Iftar është a qoftët me një të me pine uj, me një ndjune buke kryp e zemër. Zatën kështë të pjegameri ka potencu, Alehi Salatu e selam, ka thamë, a i cili i jep dikuj me bëj iftar, e ka sevapin, e ati që ka gjëru, pa ju pakua tina heqë, qoftë, qoftë, edhe me një të pine uj. Po, së është i rëndësishëm shtrimi i iftarëve edhe për te rrethit të ngush familjar, motra vlaj, agja, tezja... Kjo vlen për të gjithë, për para kraba është dy uh -huh. sepse është rrujtja lidhës farfisnore dhe është sofer e agjerimit. është me i dha njërzve iftar, është dy Për ata besimtart, kitra shqiptartë të ton, nëse nuk pëmujnë agja vitit, me iftu akrabate ton, e që është keqë, është mangësi, është e me më mëtëra e hala, e doja, e agja, vështë në Ramazan iftar, më pak o kja. Kjo është pak. Iftarë dhe qitë i veçant një dark, një... i veçant po, me shërëzu më, më afru me zveti, por dohet edhe është Ramazanit. Amma farëfisin tënë, e kjesë shë problemet dhe feshtë, shëtë se ka më lartë, për shkak të iftarit, se iftar, ku marrë pjesë të gjithë njerëzit, të afrëmë të lartë, dhe ke pjesën tjetër, apo hisën tjetër të shpërblimit, që është të afermi yti dhe e mban lidhin farafiznore. E gjartë, për nëse a gjërën, për në anën tjetër, nuk ndihmon të varfrit, nuk solidarizohesh me njerëzit në nevoj, nuk bën vepra të mira gjatë këti muaj të shenjtë të Ramazanit. So vlenë kjo agjerim? Që që, në fakt agjerim e vepër e mirë vetë. Së pari, mm. së pari, njëri i cilë agjeran, aj e ka marë matë madhen. Më të modhen e ka marrë. Tani, tjirat, sa të mundet me kap, është në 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 kontën mm -hmm. se... e ti në shkana ja. Në thamë fillim e shte... Do të thështu jo në ekstra? Shumë shumë mire, thë. Nuk jenë në këthejmë i bashkë ekstra, por e plëtësojnë agjerimin. Mm -hmm. Sepse, tani, ne kemi agjerim që e pëzëllën obligimin, lirosh nga obligimin, e ke kërifarëzën, e ke kry farëzën, nuk dënosh për të në ditën e kiametit. Dhe që jo pak, jo pak, por kjo është sa të dush, sepse ata të cilje të hajnë Ramazanin, pa justifikim, ata nuk kanë pse shkojnë të zoti. A i cilje hanë Ramazanin, një ditë, një ditë, e prish, pa justifikim parësyje, e prish me të qëllim, a i ka bërë më më shumë se sa a i cili pinë alkohol. A ka bërë mkatë, më shumë se sa i cili bënë i moralitet zina. A është ma i keqë të Allahu, se sa i pa moral që bënë zina, dhe se sa konsumu se alkoholit. Për kur jemi këtu, kush është i liruar prej agjërimit atëherë? Ti plecëm një kanja. Dhe tani... Kemi ko sa dushme i këtë mërë. Jo, Lina Mangu të tjerë për ndryshe, po, për ndryshe sa problem. Pra, e para është njëri dhe të me agjeru. Mm -hmm. Sepse dikush me thëtë, po, hunë nuk po mojmi përkushtu agjerimit sa dohet, kjo është dopsi, mangësi e jotja. A kjo nuk të justifikën të me thanë nuk për agjeraj. Sikurse, kurse, të qenërit ati cili lodhet, dikën Ramazani lodhet vetë veti jo, nga se e, trupin e ka, e ka të dëpt, konstruktin e trupit nuk e ka shumë të fort, se ka kryzë zotit ta njejt njerëzit. Dikë është të ndishëm në gripe, në flama, dikush është në ftafte, në zete, është të ndishëm. Së kërse nga në pëse dikush dikë është të ndishëm, mi thani kësë sytë e zi, një avë ditë zvjen vete, pëse më tha sytë e zi. Dikë është atje shpirë, dikë lëndohet, njerëzit ndryshojnë, ndryshë, ndryshë njerëzit. Dikë edhe me bo me ra, veç kështë, mujte, a gjë që mre, pra halë është qeta, ja, halë ës A, njerëzit dalojnë atërë, njerëzit dalojnë. Mm. Pra edhe të përbalimi i agjerimi të lodhjes, dikush kush hala pa bodrej po, ka të di qa unë, ka dalë o burë se iftari larga. Po është i dëpt, amë nuk e prish, dikush kush se mërë vëshëq. Dhe mm. pra, tja ja, për mu agjerimi, a që bëj laf, ma djeje, ma e forës si që është Ramazan. Pra, ke nuk e stifikan atë që është i dëpt, me agjeru. Dohet Pro, me agjiruaj, por edhe e cili s'monet me qenë humanë, sa dohet e punë tjera me ba, nuk e i shtifikana jo, ja. një gjatila të mës me Por, agjirimi i plluët, me arrit shkaldëve të shmëris, ta gvalo që e ceku ma heret në ajet, po e vërtet, dohet me agjiru fi fizikisht. Agjirimi është ndalim, pengim. Stop! Bukës ujit kontaktit intim nga deri. Stop! Ja bo në veti haram, për as një qmimë s'ka paron këtë dënja një kufer parë me ta qitë për para, edhe bankën më të madhë të dë dënja së stëpë o krya e punë. Kjo është regull, kjo është kjo definicion e gjërimit. Mm. Një farëfor me me privu vetën për gjitha... Me privu vetë për vetën për të dhe... tri elementeve mm -hmm. kërësore. Tamam? Kjo është nga në fizike, me njetë, se pa njetë e që e djetë ajo, ja. me njetë, nga agimi 2 dhe për ndërën Por, Dohet me e gjëru edhe nga agjerim është edhe nga nga psichike, nga nga shpirtërore, është edhe me gjimtyrë, është edhe me gjuhë, është edhe me zemër. Për ta pejga mirë kanë sallallahu aleyhu sallem, a i përsen e cili nuk i len fjaltin dyta, shari, ka ca fytjen, dhe të vepruarit me to, më shtërën për hangër papi, sepse zotë nuk është të nevejshëm për urinë e tina. Po kjo nuk do të thë që më së më por do të thë se të e të më gjëru komplet, Po që se të mujti, pyqje thjesht, nëse një njëri o habit dhe shajti gjatë ditës Ramazanit, e fiju dikan, o ka safet me dikan, e perishe, a e prishe, a gjërej këtë, ja nuk a gjërej këtë, por e zvëgloj shpërblimin e a gjërimit. Mm -hmm. Dhe të kunder sa ma shumë që përmbahat, sa ma shumë që japë, është human, për shambull, ditë për Ramazan, kujtov, kujtov, që farë për të mirë, bo në si agjerimit, e shtove, se vapën a gjeri mëtë. E vëzë të vëtë dikën, edhe dikuj njëftar, a e vërë duke Ramazanin, a e dhe nëjë fëkarajit diqka, a po pregadi diqka dhonë, pak ma shumë i shpërndoa fëkarave. Krejtë kjo, ta shtënë se vapën a gjerimit. Mm -hmm. Po, lirua, kush atë herë është i liruar? Kush është i liruar për a gjerimit? Për a gjerimit janë të liruar ata që ka liruar Allahu të barëke o tala. Ta e që është isimuari, Po më në kanë e minë ku më rridhën, o ala seferin, fa i detu min e jam e kharë, ka thonë një madhi Allah, a i cilë është isimurë dhe a i cilë është odhëtarë, ta të dhe kanë të lejuar, me hangër agjerimin, e ka obligative femra mm. gjatë ciklit më jurë, ju të lejuar obligative dëtërimisht, e ka dëtërim, obligim, dëtyr me prish agjerimin, zëbën me të qenë haram e ka me agjeru, edhe të një të një gjë, gruja cila është me lehu e ka të ndaluar, me agjeru. Aty një ndalohet, jo që lejohet, për edhe ndalohet me agjeru, ndërsa oltarë dhe të smuarit, ju lejohet me prish, pastaj gruas gjithën se, nanës gjithën se, e cila ka foshtin e saj për gjini, dhe gruja e cila nanë e cila shtatë zanë, nëse kanë frikë të dyja, nana gjithën se dhe nana shtatë zanë, nëse kanë frikë për foshnjën e tyre, për shëndetin e tyre, apo kanë frikë për shëndetin E, të fushën apo të vetën të dyat e kanë të lejuar me hangë Ramazanin, respektive me prish, për me kompenzu pas taj dit për dit. Mm -hmm. Edhe të kë i së jo është dësë muje, jo është dësë mundje, sepse se po më dhamë kryjtë të ashtë pakur e s'këllë dretë prish Ramazanin, apo më dhamë dhamë i pakur në këmë dretë të prish Ramazanin, apo dikush ka ramatez, e dhamë në e dhamë kërrizë, dhe marofe kërrizë të prish Ramazanin, e që ka në rejtë që prish Ramazanin, dhamë kërrizë, atë Jo nuk të mejt, atër nuk prishet. Por smundja, a, smundja e, e cila, nëse a e shtën dhimëtën, ose, mjekimin, mm. ose erinjol, e vënën mjekimin, ose e rinjall, e aktivizën smundjen. Për shalë në smundje qitë, e ka smundjen, e ka kancerë, e ka dhe qka po është qitë, dhe mjeku e dinë, dhe te ki ndaluar më njërë të rëpë, njërë të prejnë me mm. Pas dhimt, unë për momenten, a Pas të kam kërkën dhimët, o në ditë s'ki për momentin, a në jenë të majtë me barna, mm ti e ndikim terapis, me bo me lanë terapin, të aktivizohet dhimtja, të aktivizohet smundja, për hapet smundja, të nuk bërë me agjeru. A kënë nuk përndin dhimt, por dhe të më besu mjeku, sepse e është ekspert, e është ekspert, Allahu të ka lejuar të smuarit me hongar agjerimin. E përmende e edhe ullëtarët, në qëfar distance? Në, a... në qëfar distance, ullëtarët dohet jetë në një distancë që është korta namazën, e kje i bje mesatarësht dikur rrët të Por 80 km a janë tash me vetur, sepse nëse Dashme i bëjmë krasimet... Ndashme vetur, ndashme nëse mas... bëjmë krasimet në këmë, vënon shumë shumë, për me vetur mund të arishë në të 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 për një orë. Nuk ka dert, marësish, me, momentin, me momentin që njëse është një distancë, ne tani jena në Prishtinë, uh -huh. nëse njëse më një distancë, 80 km, pra ne kemi të drejtë me prish agjerimin, me, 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 me bojftarë, pa mërësështë a jena me aeroplanë, me kërë, me, me bicikletë, në kam, me të karrujtës e një vjetë që nga pas mm -hmm. kual, me kualë, traktar me traktarë, më që ka dushë. Do të të kilometra, ja? Po, para përsesht, po. Për cilat janë, se shpesh dëgjojmë të kësa bëhet pytja, cilat janë lutjet kryesore të syfyrit dhe iftarit? Cilat e lutjet kryesore syfyrit, të syfyrit dhe iftarit? Një për i madhështive të mujtë Ramazan, e Ramazan këtë është i madhë, i madhë, i madhë, i madhë. Zotë të jam, po të që hojnë Ramazan, sa është i madhë kë Ramazan? Njerë sa është i madhë? E sa se vabë është shpërblim, o shprejna kështu në qëllu e odave tona, edhe me i mjë dru të i re se Shqipëri shë Ramazani. Mm -hmm. Se limë për qef. E limë për qef e përmendje madhësi, e er rëbelim dhe Allahot, e është rëbelim dhe i Zotit. Me thonë së për mëj, e së vakt, e jemi angazhuar të i rëbë, apo rëbresh e rëbeluar er nda i Zotit. E mësë harra, se rebelimin dhe i kiri të kushtan shtrejt, por zote nuk ngutet. Nuk ngutet Allahu, ama jenë listën e zezë. Jenë i listë shumë të randë, nëse nuk pëndohesh, dje që pun të kishëm keqë. Mm. Ramazan ka arë për ty e për mu, nuk ka zote në për me, me nejtë ne për Ramazanin tërnë. Pra, njerëzit do të adin se Ramazani ka vlerat të më dha, të më dha, të më dha, shpirtërore, të më dha më afru të zotit, të më dha me rujt lidhet me Allahun, me forcu lidhet me Allahun, të më dha për jetën të në pardhmen, për vorën të në, për vorën të në, jetën vërreza, jetën vërreza është të gjatë, a gjindet në vërë, Në varë gjindet a gjërimi, gjindet ditën e kia me të në një formë trupore, fizike, a i dhe Koranë të dyja të dalin në formë fizike, dhe thonë, o, zëtë, në mundësën neve të ndërmjetësojmë të filani, sepse Korani për Koran e për namaz, ndërsa a gjerimi o zëtë, unë jëmbo se bepë shkak, e kam lanë këtë njëri, pa hangër e papi të nditën, ka vujtë, o lodhë, e vërtet njerëzit lodhen, ka njeri që përnën punë fizike, apo qëtash me lartë, trupin e ka të ndishëm të dëpt, e dërmën a gjerimi, Ama nuk e prish. Nuk e prish, thot, onë jam bosh kaktar, më ndërmjetë së zëtë. Më ndërmjetë së, pra fali për hatër të, fali për hatër të, ka gëzim atë madhë, që shë ndjë në rubi vetën, kur bëtë Ramazani, shka ke falë, pe i gjehlemet, a gjehlemi në të antë, sepse jena në një vend, ditë kja metit, në një, një tokë të rafshtë, të madhe, të rafshtë e bardhës si bora e bardhë si tamli, si tamli, kështë të karë, si tamli, po ne dhejme si bora, si tamli e rafsht. Nuk ka kon gropa me lartë e më poshtë, nuk ka kon lumej, nuk ka kon pëmë, nuk ka hije, nuk ka kraje burime për ujë. e më fresku. Rëth, rëth, saj, gjëhnemi. Krejt njërës të shofin, vetëm një vendë është të qëtë ura seratit, për të kaluar. E kam jam ajtë. Nëse nuk e veprun këtë dynja, se kërë këtë Ramazan, e shef pastaj. Por bëhat vanë. Bëhat vanë. Andaj, ja u kujtojmë vëllëzërve motrave, që i kam ashtru dreqë, se hajla ko dreqë, në ta një me lidhën Ramazan, për dojesin. jesin, i që i kam ashtru dreqë i malkuar, e nuk e sa të gjërushëm, letë qohën sëfërë, e të agjerojnë ditën e nesërme. është i vështirë, është do fillim është i vështirë, është do fillim dë njatë është i vështirë, por e leten, zotë, e leten, ka pas rase kërë një kam fa njerëzve, Pse s'pa agjeran? Më ka qërtupë se pëmfu, e kam pravudu të rritë ditë, më ka dhim të kryt, dëshë më ka kup, së më i agjerojnë më, ka dalë, ka dalë i më Mërë në i tablet. Unë kërë për më së fyrë ka marë i tablet për këtë dhimbje. Edhe marë një se rëmarë një. Dë, 3 tri, tani më, sistemi nërvorë, mm -hmm. adaptohet, kalitet, në regullë më. Po mirë, prëvajë, 2 ditë, të veç edhe një me edhe t t -n n ka në edhe të katër të më, në ka kështë të shtenë me prishë. Pasha, Zotën, sëdë, kërë i bjenë me andë, kërë muhabeti kërë bjenë, thëtë koko për mu që a ti s'ka ma gjëru ma heret. Do t'pja njësë, nuk ka kur gjë pëja njësë. Do t'pja fillu, Ramazani punë e madhe. Punë e madhe, është të e madhe. Po ti e i madhe, apo e madhe. Apo s'pa dërme ka në madhe. Punë të mdha, i bu njërës të mdhej. Ramazan dhe të me nuk bën për agjeru, mm. për pasë të këtën që ka shtë e Allah. Për të madhështisë Ramazan që në lutit e doatë, që zote ati kofshin falë, këtë Ramazan, ne pranën lutjet e duat, që ka si pranën një është Ramazanit. Andaj kretë ata që ka nevoj, e të kretë ne kemë nevoj, s'ka njëri që s'ka nevoj, për halë për derte, për kërkesa, për ankesa, për plesim dëshirash, nga i madhi Allah, asë zë u gjelë, është koha e artë, në këtë Ramazan, në veç anti këtë së fyrit dhe në këtë iftarit. Mm -hmm. Në veç anti këtë së fyrit, këtë me hadith për sallallahu aleyhi wa në agjërusit i pranohet lutja deri në kohë tiftarit. Bukë falisht është nuk i kthejet lutja agjerusit deri në kohë tiftarit. Kjo është hadith tjetër, gjatë tonë ditës agjerimit, ta hadith tjetër e veçanë në kohë tiftarit. Kërë të bëjsh, të prit tiftarimi që dhurtë me lutë Zotën, për që të të dënë shpirtë. Në kohë të si qëfyrit, me lutë Allah në gjuhën të anë, o Zotë i jam. Se është koha e artë, se fri, është koha me breqeqme. O, zotë, ja, për hatë të një më qënë të sefer. Nuk këna ka marrë malë dhe më qënë të retë nasë me hangarë më. Nuk jemi edhe atë që tunë që për qohë sefer, par përhatër hatë tëndë, me qohë urdhën tëndë në vendë, o, zotë, ja. Andaj, ne pranë këtë agjerin, edhe ne pranë këtë doa këtë lutje, e lutë Allahon, që ka të dënë shpirë të zemë për të vetëmi në adhorim i badet. Adhorim i zëtët është namazi, o i është haqë, sadakaja, adhorime, i badete, që i afrojnë Allahot, kurbani, shumë të tjera. Për të vetëmi në i badet, për të cilën Allahu ka thonë, se është i jemi, special i jemi, është veç për mu, është agjerimin. Atë shumë e dënë Allah agjerimin. Për se është një kuriozitet i madhë, pëse ju ndodhë njerëzve që shpesh ndështë pavedishëm, të marrin dhe të hanë diqka, dhe pastaj të tjere të jakujtoj një agjerushëm. Se ndodhë kjo, tek njerëzit. Edhe herë qysh? Pa vedishëm marrin hanë. A, gabojnë, po. Gabem, gabojnë. Po, gabojnë. Po, po Se njerëz. Se ndodhë kjo. Se njerëz. Njerë ju gabanë. Njerë ju gabanë. Oshë normalë e punë me gabonë. Njerë ju gjatë agjerimit. Se o mësu, kënë njeri është i kryuar me, me, me hanë revipi, me majtë vetë vetën e vetë. Kjo i kryunë, për nga ana e dënjas njeri është i kryua, a s'ka në vej shkollë. Dhe sot në rastit e tila je i falur nga Po, a s'ka në vej këtë shkollë, a s'ka në, në vej me pësu në ana baba. Mid në smali, ka për një fosh një të vogël, pas alindur, që në mal, le që atje, mos dit me hongër që e vetë që. Që fësan, mi zgjith Qe, gjanat, cila dëshme të bëshme, por me hongër me dore kapë. Mm. Pra, edhe në Ramazan, habitet insani, habitet njeri, po s'ka gjëna, Për ata pegameri ka thonë, me hadith kjo me hadith ka, cikë pegameri s'kallon, sa ne e panas pjeguneve, a lehi salatu e selam, nëse njëri ju ka bënë, hanë dhe për në diqka, le të ndërprenë, kur t'i bjen men, le të plesën agjerimin, sepse inë ma atë amehu Allah, o se ka, zotik, i ka t'ju me hongre me pi, zotik, deshtit, të jam me hongre me pi, mm -hmm. për ndërprenë. Ta një këto ulemat, fukahat, juriste, ulemat tonë, kanë thonë, për në që shuhë të hongre të pi, që do të me ndërmarë? nëse është i ri i fort, në nëllë, a gjëru shumë kuku për muha e më nëllë, nëse kanë në gojë me qitë, a që ka shku, nuk e ka blikë më shtikisht me vjetë, ju së bënë, o shku, o shku ata, Por kanë thonë, nëse është i vjetë herë, të hanë pak, kishës për vrej, kishë për harrej, të hanë pak, në mënyrë që të fërcuhë ataj pak, sa i këti dëpë ngrati, plak e vjetër, se plak e vjetër, lejlet hanë aj pak. Dëzët, edhe një pavarësisht që jemi të vedishëm, e lejojmë një gjithë të tila. Këtë nga e ndërprej kur të nga bjën dërmend, e vazhdoj ma gjerimi, është të plot a gjerimi nuk konsiderohet se kemi prish, se këna prish. Mm -hmm. Po, mbesej e, e keni par urimin e presidentit të Ukrajinë, se cili thot kështo, let në ndihmoj fuqia e lutjes në këtë muaj të shajnë të Ramazanit, të pastrojmë Ukrajinën nga ruset e këqin të pafe, nga ta që me të vërtet nuk besoj në asgjë dhe kjo është arsyja pëse ata janë të aftë për një terror të tilë. Ramazani e ardhëshëm le të filloj në pace dhe në të gjithë tokën ukrajnase të lirë nga Rusia. Pra, rëst i quan të pafe? Të të pafe janë, të të pafe janë, që që, zdo njëri që li bënë krimë në kafe, le të me identitet, me le të rejftim, i shfarë dhe përkatsi e fetara, i pafe është. Feja ta e s'kala në gjurëm heq. Qëfar gjurëm e lën feja, njeri me shku me vra me mytë me prej me gri. Qëfar? tash nëse lidhme me qëtë fejnë ortodoxe që kanë ortodoxët, po mirë, sërbet, a kanë fejnë ortodokse? A me fejë qenë ata, me fejë ishen ata që i vranë i prejnë masakrat në Kosovë e në Bosnia, a fejë ty në shtë, është aja, që shtë shkru në Bibela, që kjo fejë është me marmi prej njerëzit edhe ato të pi bira apo ven, të relaksu edhe të i prej njërzit fejo kjo është ta. Dere të ata tjetë që në amën të islamit, edhe ata në amën të islamit, krejtë. Gjithmonë, ata të cilët e ja lejojnë vetë vetës, një krim, da i ata fejnë nuk kanë. Dhe atë dashtë bëjnë kryqa, dashtë bëjnë gjamia, dashtë bëjnë që ka dëmë e vetë. Mm -hmm. Që shbohat bashkë feja qëllore edhe krimit e njërzimit por këtë këtë është ta më nalë, ty në nalë të kjo e fundit, në dështë ta më nalë se mesajë tina, shumë i mirë, më dë dëja ta thënë të në këta dikush, për, këti, për këta tutën, këti një vje marre, këta më shtohen, këta gjysë e në pëshman qërë muslimon, këta vetë zotit dritë uftë, këta vetë zotit dritë uftë, se me kone një ven, 95-96% muslimon, edhe me të artë marre, me thë e me tartë marë me thonë, ojë njerës, u rime Ramazanit tanë, u një maziru Por, ka dy zoti, për momentin jëmë president, jëmë kërë kuvendar, jëmë deputet, jëmë drejtar një kompanije, jëmë një pëllic, jëmë një ështar, jëmë një gazetar, që për zoti nuk i di. Por, kjo është dhe tyre dë njësë, ndërsa. feja që është që shpjetë dhe heretit, është me e madhe, është me e gjatë, pa të smuj, pa konë komune e shteti, muj me konë, asme me kanë? nuk më jetu pa kanë mëslimën. E a i zëtë një atje, Allah e bëhtë mëslimën i ja, arabi për lutna, e jema gjëru shumë, Allah e të bëhtë mëslimën, Allah e të bëhtë mëslimën, se ka fërë fjallë të madhe. Fjallë të mëslimënve. Mm -hmm. Fjallë të mëslimënve. Kjo është fjallë të Që e kuptojnë madhështinë në Ramazanit, e kuptojnë peshen e lutjeve të mëslimënve, gjatë të muaj të bëkuar. Ku pejga mirë, shëta me ka thonë, nuk thehet lutja besimtarit, nuk thehet edhe ne lutemi që Allahu të ashleran atë venda tje, sepse është vërtet ka bëtë zullëm i madhë. Qa për bëna? Që farfaj ka? Qa kanë faj ta njërës? Që farfaj ka në atë njërën shpit vetë, me ardhë rëbeli, që me ndur i pe atjetë mi vra. Që farfaj më ka një qa për bëjnë? Andaj është kremaj. Andaj do të më lutë më shiru zoti. E më ndihmu Allahu. E do e tina është doa e madhe. Zoti bëtë mëslimanë. Zërë Krasni që fajmë gjerës shumë, e vlerësojmë shumë faktin që në këtë dit të parë të Ramazanit, pavarësisht të dhe gjendjës tuaj, se e tha që dita e parë nuk është aspak e letë, keni ardhë në studio dhe keni komuniku me shikuesit tonë dhe përëndësin e këti Ramazani. Më ndirë është e knatësi, në të reshtonë ditën e parë për temë, shko në emisjenë gjdo kondë, por nuk mund da me rafëzur kërkesin e juvë, Andaj shfrëzë e rastën që falendre edhe ju edhe gjithë stafit edhe të arraj muaj të bekuar edhe në përmjet kanalit ju edhe të gjithë besimtarve që në ndëgjënë dhe në këptojmë shqip falës, po të tjërë vë në mba në botës, do ke lutur të madhen në Allah Azza wa Gjell, që në në një agjerim të lehtë, të pranuar, një agjerim një me vërtet pachës, e të mëshirës, e të rahmetit, e të solidaritetit, e të ofrimit mes njerëzve, në përgjithësi gjithë e për botë. Allahum amin. Po edhe me botë doa dhe i porosesër vlazërët tonë, që të bojnë doa për kitë Kosovën tonë veçanti me në i regullu zohë të punë se në vetë nuk për mujnë Ma... e pasha zohët. E kene fjallin për politikantë? Po politikantë, politikantë për tanë përfacu e neve. Ata mm -hmm. e kanë valë e shtetit e ndorë. Me në që zohët e njerës të hajrit, e këta që janë ose me drejtu, ose me në pru tjerë mirë, me që kësojnë për Me në në mu me që këtë Kosovë për para, sepse kemë të shpirtit, e kemë të loqëkës, për dhevë të sajnë e mi kryua, edhe kemi qefë këtë dhejë me varrosë. Edhe me këtë dhejë nuk e ndrojnë nësë një dhejë. E dojmë këtë tokë shumë, e dojmë të mirin këtë i vatani shumë, dhe i kem bërsh të i vatani shumë, por nuk jem të punu për vatanë sa dojë. Gjithëherë dhe gjithëherë, në shëmisin në rasteve, në shëmisin në rasteve, gjithëherë dhe gjithëherë, në fjallë, gjithëherë, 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 politikë që përvjen, si kurse një pjesë e madhe ty në peqjesin rëndë dytë, që është ty në më tonë, dytë, nuk është në rekullë, dhe të më punu për Kosovën tonë, për vatanin tonë, andaj me lutë Allahon që më rëndihmu, zoti, që është në rëndihmu dhe i tani, e kemi arë këtë ditë, këmi të lirë, me, me, lir, me folë, jemi të lirë lir, lir. me kënu, jemi të lirë me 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 agjeru, jemi të lirë, që ka dojna me ba? Që ka dojna me ba? E ke liri në kacmem që pagu. Në kacmem. Ama ke liri dhe në punë. Për me rujt, me mbajt. Dhe me, me përhop dhe, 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 dhe me zhvillu vendin. Se liria pa pa një stabilitet fort ekonomike, politike, sociale, është e mangët. Vetë faktis, më zdole për timet, që na ikin djemë tonë për shdo dit jo të ditë, është i otëm lënduse, po është sikur se një thikë, kur i angullëve të vetës në lëtëkën e zemrës. Mm. E një duam që të rritë tonë të kthehen këto, e jo t'ikin për këtë ujtë. Allahu, na qoftë hajrinë, e na zgët hajrinë, e na bëftë argatë të këtë dini edhe vatanitë e të saj Kosovë e të këti vendi. Falem dujër të njëherë. Kure përmende Lirin që po pa. iku në fakt edhe një zonë nga isni 79 vjeqë, dikur kështë e pas gatu uh, për njëzet antarët familjes, sot e hanë iftarin në vetër, e vetë me pasi djemët pa, pa, e saj i gjendë në mëdjem. është gjemt. mjë rusë, dhe është vërtet piklu se të shtimë me kajtë kjo. Në që të letë një rastit tila dhe shumë të tila, e sa nanat janë, e sa babat janë, qëftare se e se fyrin në hajnë vetë. Këto fajtor është dora njëriut, faktori njëriut është fajtor. Pjesë të madhe, faktor është njëriut, të cilët e kanë kry, këtë Kosovë, nuk kanë përnu për Kosovë, kanë rajtë për për Kosovë, kanë rajtë, Allahu jo ja dhe ashtë hakesh, dhe Allahu kam jo ardhë hakesh, të zëti nuk hubë kërqë kam ja Zotë zëti hakun, me në adhimet popull i shkret, në adhimet këto nana, që ta shumë ashto dhe mërzin e piklimin, e këta babalar, të cilët nga një rëdjallë në hastrejtët për malë që e kanë, e qesin jashtë për një standard këshe më të mirë. Falem zotë i rëtë. Falem derit edhe njerë, ishte knasi. Këto material du të ndjekim veç pas marketingut, do të kthejemi shumë shpejt.